Tëtë qytetarë kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit si pasoj e infektimit me koronavirus në Kosovë. Dërisa janë konfirmuar edhe 62 rastet të reja pozitive e janë shëruar 379 pacient. Ndërko në salën një të tori në Prishtin edhe sot ka vazhduar vaksinimi i qytetarve dhe personelit mjekësor me vaksinën anti-Covid për qka si pas koordinatorit të kësaj qendre ka interesim të madhë të qytetarve pavarsisht që ishim paralajmruar lehtësira për aplikimin online për vaksinim, me gjitha të endë ka probleme. Edhe 8 viktima janë shtuar numrit të të vdekurve nga virusi COVID-19 në vend në 24 ore të fundit. Instituti Komtari Shëndecis Publike në të dhëna ditore ka njëftuar se për një dit me koronavirus janë infektuar edhe 62 persona, derisa sa vazhdojnë tjenë aktive me shumë se 4200 raste. E për të luftuar infektimin me COVID-19 dhe sot, Mantel Bardhët vaksinuan qindra të moshuar e personal mjekësor në kryë qëtet. Koordinatori qendrës që e vaksinimit në salën jetetori në Prishtin i Man Bardhët tha se interesimi i qëtetarve për të vaksinuar është shumë i madhë. Dhe në këtë qasë që ne flasim janë në salën dhe torën bit 250 persona tashme të, të vaksinuar, ndërsa nëse flasim dhe në këtë qasë në nivel vendi kemi të gunë rrëthë 1.430 persona të vaksinuar, ndërsa shifre totale nga dita pare vaksinimit dhe dhe në këto qasë që ne flasim është gjithse të mbi 51.400 vakcina të dhe në tashme. Bardi tha se ndonë se ishin para lajmruar lehtësira për aplikimin online për vaksinim, me gjitha të ende janë evidente disa probleme. Se përke shqecimi të qytetarëve ato akome janë evidente, si dhe mos të kë moshtë atë kuptohet që problemi është i pa diskutuar, po shpesojmë që shumë shpejta ajo lehtësi do jetë prezente, ndërsa se e përke të qyrtës proces të vaksinimit, ne vazhdojmë me kontingentin që i kemi, ne i sjedhën dhe ajo është procedura jonë, për gjyra tjera vendosën të tjera dhe jone. Në brëmjene 28 marsit në Kosovë kanë arritur 24.000 dozat e para të vaksine së produan nga AstraZeneca, të cilat Kosovaj ka pranuar nga programi COVAX i organizatës botrore të shëndëtsis, që nga 13 marsi viti 2020 dheri më në Kosovë janë konfirmuar me shumë se 107.000 raste pozitive me mbi 2.200 viktima.